Fundi I diellit. Për mijëra vjet, njerëzimi e ka parë diellin si një simbol të stabilitetit. Çdo ditë ai lindë në lindje dhe perëndon në perëndim, me një saktësi absolute, si një orë kozmike që nuk gabon kurrë. Për besimtarin, ky rregull është një nga argumentet më të mëdha të ekzistencës dhe fuqisë së krijuesit. Por, ashtu si çdo gjë që ka një fillim, ky sistem I përsosur ka edhe një fund të caktuar. Këtë të vërtet, Kurani famlar dhe profecitë e Muhamedit paqja qoftë mbi të, e kanë shpalosur me detaje të rënditse më shumë se 1400 vjet më parë. Përpara se të vijë fundi shkatërues, dielli do të jetë protagonisti një prej shenjave më të mëdha të ditës së Kiametit. Sipas traditës profetike, rregulli I tij I përditshëm do të përmbyset. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nuk do të bëhet Kiameti derisa dielli të lindë nga perëndimi I tij. E kur të lindë nga perëndimi dhe njerëzit ta shohin këtë, të gjithë do të besojnë, por atëherë askujt nuk do t'i vlejë besimi I tij, nëse nuk ka besuar më parë. Kjo ngjarje do të jetë sinjali I parë I madh kozmik se koha e kësaj bote ka përfunduar dhe se dyert e pendimit janë mbyllur përgjithmonë. Dhe pastaj vjen çasti I premtuar. Kurani nuk flet për një ftoje të thjeshtë miliarda vjeçare, por për një shkatërrim të shpejtë dhe madhështor të urdhëruar nga Zoti I gjithësisë. Në surën Et-Tekvir, ajeti 1, Allahu I Madhërisëm e nis shpjegimin e fundit të botës pikërisht me diellin, kur dielli të jetë mbështjellur dhe errësohet. Fjala kuranore Kuirat mbart kuptimin e mbledhjes, palosjes ose mbështjelljes së dritës, siç mbështjellet çallma rreth kokës. Dielli, ky burimi I jashtëzakonshëm drite, do të zhvishet nga shkëlqimi I tij, duke u shndërruar në një trup të errët, e menjëherë pas tij, I gjithë rendi hapësinor do të shembet. E kur yjet të rënkojnë e të shuhen, Sura Tekvir 2. Sistemi mrekullueshëm që mbante distancën mes trupave qiellor do të pushojë së funksionuari. Në surën El-Qiyamah, ajeti 8 dhe 9, skena bëhet edhe më vizuale. Allahu thotë: e hëna të errësohet dhe të bashkohen dielli e hëna. Ata dy trupa, që dikur ndiqnin njëri tjetrin pa u takuar kurrë, në fundin e kohërave do të mblidhen dhe do të bashkohen në një errësirë të vetme kozmike. Sipas komentuesve të Kuranit, ata do të hidhen të dy në palosjet e një universi që po ndryshon formë. Por për besimtarin, fundi I këtij dielli nuk është fundi I ekzistencës, është thjesht kalimi në ditën e madhe të llogarisë. Kurani na tregon se kjo tokë dhe ky qiell do të zvendësohen me një tjetër. Në ditën e gjykimit, dielli do të afrohet shumë afër njerëzve, ajsa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka treguar se ai do të jetë vetëm 1 milje larg, duke shkaktuar një nxehtësi ku njerëzit do të zhyten në djerë sipas veprave të tyre. Por për ata që bën mirë, do të ketë një hije të veçantë nën arshin, fronin e Allahut. Dhe kur çdo gjë të përfundojë, në shtëpinë e mshueshme, në xhenet, njerëzit nuk do të kenë më nevojë për këtë diell që njohim sot, siç thot Allahu në surën Insan ajeti 13. Aty janë të mbështetur në koltuk dhe aty nuk shohin as diell, vap e as të ftohtë. Drita e botës së re do të jetë drita e nurit të krijuesit të tyre. Fundi I diellit të kësaj bote është thjesht agimi I amshimit.